Jemi kthyer në studio për të filluar bisedën me mysafirin të cilin e paralajmëruam para pak qastësh. Në fakt, ai është rrit duke kërcyer në skenën e teatrit kombëtar të Kosovës. Pra, druasat e kësaj skene kanë pritur qindra kërcimet e tij dhe duar trokitje të panumërta nga publiku për të dhe kolegët e vet. Pra, tash e disa vite është balerini i baletit kombëtar të Kosovës Sinan Kajtoazi, që në fakt mbi supet e tij të qëndrojnë hiç më pak se 50 shfaqje si balerin. Dërsa, ai në fakt e ka sjell në jetë një shfaqje në cilën ka punu vetë si koreograf. Për me zbulu ma tepër për këtë shfaqje, një jetën kohë për eksperiencën e tij dhe gjitha këto shfaqje shumë të cilat i ka pas, e çdo herë i ka sjell me shumë pasion dhe dashni për publikun, e kemi të ftuar pikërisht Sinoanin në studio. Përshëndetje, mirë se na ke ardhur, faleminderit për kohën tënde. Përshëndetje, faleminderit ju, për më këtë fol disa mira. A bukur? A mirë? Ju thash kush është kë? Vesha. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ty që ke ardhur, është kënaqësi me pas mundësi me mua rrëfimin tënd, edhe disa eksperienca interesante të cilat i ke kalu në këto vite të fundit, por kisha pas dëshirë mas pari mu nal të shfaqja e fundit, Otaka, apo jo, e cila në fakt është dhënë premier në dhjetor të vitit kalum, tani më i thonë. A mundesh me na jep pak më tepër informacione detaje në lidhje me këtë shfaqje? Po, në fakt, në dhjetor, do të thotë vitit kalum, para fiks një muaj, e kemi shfaq premierën e 4 baletit kombëtar të Kosovës për vitin 2018, e cila është titulluar Otaka. Edhe kam pas fatin që këtë shfaqje me përgatit unë prej më tepër se një viti. Po filloj prej fundit, do më thonë prej premierës. Kam qenë i lumtur që një produkt i cili ka fillu të marrë jetë fund vitit 2017, në fakt, sepse në momentin që e kam kuptu, kam marrë vesh datën se ku do t'jetë premiera, me njëherë kam fillu edhe me përgatit idenë, konceptin, libretin e shfaqjes, pastaj kam fillu edhe muzikën, sepse edhe muzikën e kam kriju vetë për shfaqje. Ka qenë muzikë për 60 minuta, kështu që 60 minuta muzikë të re me kriju, me adaptu për libretin, për idenë, se që ka përdo me qinë skenë, sigurisht që ka qenë një sfidë për mu. Është vështirë, pa dyshim e dim na punona edhe radio dhe e dim që e shohim për producentave cilë t'i kemi afër që nuk është punë e lehtë për me prodhu muzikë, ke bo një parloj kombinimi apo? Duke qenë muzikant njëkohësisht edhe balerin, ka mendu që është e pafalshme për mu me marrë një muzikë tjetër me përdorë për shfaqjen time. Interesant. Për këtij fakti jam nisë edhe në farë forme kam rreziku. Mirë po, edhe për shkak të shumë premierave baletit cilat i kam realizuar me baletin kombëtar të Kosovës, sigurisht që e gjithë kjo përvojë më ka shërbyer shumë mirë që me mbledh prej baletit klasike, prej baletit moderne, me përdor që me bo një shfaqje si që ka qenë Otaka. Po ashtu edhe muzikën jam mundu me përshtat për temën cilën e kam zgjedhur, përndryshe Otaka është titulli i shfaqjes, pasi që bazohet në një personazh shumë karakteristik, i cili ka jetuar në fund të shekullit 19 në veri të Shqipërisë, ose më saktë në Çamërinë sot në që njihet, Osman Taka, i cili nga Perandoria Osmane ka qenë i dënuar për shkak të aktivitetit tij politik, ka qenë i dënuar me varje. Dhe në shesh varje ati i është kërku edhe dëshira e fundit e tij ka qenë një vallëzim. Edhe aq bukur ka vallëzu, do thotë që ja kanë falë jetën. Do thotë gjithë Otaka është e konceptuar në këtë ngjarje, në këtë storje, dhe është storje prej vërtetit, do më thonë, në Shqipëri njihet shumë si vallja Osman Takës. Muzika, sigurisht që ka pas elementet shumëta të muzikës së Shqipërisë Jugut. Pjesën ritmike komplet, do të thotë, më tepër se 90% muzikës është komplet muzikë e re e krijuar nga ana ime. Disa elemente, do të thotë, disa këngë të Jugut, që për fat keq për shkak edhe të kushteve, edhe të njerëzve që kanë qenë bukur në moshë, cilët i kam kontaktu, nuk kam pas mundësi me i sjellë në studio në Prishtinë, më është dashur me i marrë me regjistru, do të thotë janë pak minuta.
cilat pastaj kam adaptu po ashtu në pjesë ritmike, sepse unë kam bo një shfaqje baleti dhe në balet ana ritmike në kërcim përgjithësi, ana ritmike ka rëndësi të jashtëzakonshme. Kështu që me përmbledhjen tanë si ka qenë punë më tepër se 12 mujore, edhe sigurisht që përgjatë kësaj periudën kam pas edhe angazhime tjera, kam pas premiera tjera të cilat baleti kombëtar i Kosovës i ka realizuar përgjatë vitit 2018, po ashtu kemi pas një vit jashtëzakonisht ngjeshur me prezantime jashtë Kosovës, nëpër Evropë, në Gjermani kemi qenë me 7 shfaqje, në Berlin dhe Hamburg kemi qenë me 3 shfaqje, në Paris me 2 shfaqje kemi qenë në Bullgari, kemi pas një turne në tetor në 4 qytetet Finlandës. Kështu që e gjithë kjo aktivitetet panuara. Aktivitet sigurisht që e ka bukur vështirë punën time, sepse premiera do të thotë ka qenë në fund vitit të kaluar. Po, sa je ti i kënaqur me realizimin e krejt kësaj shfaqje? Po, me të thonë drejtën, unë jam pjesë edhe jam krenar që jam pjesë një trupe që sinqerisht punon me tër pasionin, me krejt që ka e javë në çdo shfaqje. Edhe momenti që kam marrë për këtë shfaqje me përgatit, kam qenë i vetëdijshëm që kam të bëj me balerinë të cilë punojnë me koreograf nga gjithë bota. Edhe sigurisht që përvoja atyne e bën shumë atlet punën e çdo koreografi, jo vetëm time në këtë rast. Kam qenë, në fakt, me rezultatin në fund, kam qenë shumë më i kënaqur edhe i befasuar se sa që kam prit. Sigurisht nuk kam dyshu as pak, mirë po nga njëherë disa gjona vinë ashtu natyrshëm, pa qenë ashtu i vetëdijshëm se si do të dalë, sepse ka qenë një shfaqje komplet e krijuar e re, prej fillimit deri në fund. Kush ka pikërohen në realizimin e krejt kësaj shfaqje? Po sigurisht koreograf të repertorin e baletit kombëtar të Kosovës, e përcakton drejtori i baletit, drejtori Ahmet Brahima, i cili ma ka dhënë mundësinë ndaj të cilit jam shumë falenderues. Edhe pastaj momenti që është caktuar data, andaj e tutje kom pas punën unë me timonin dora, definitivisht. Kështu që për kohë të jashtëzakonshme kam pas prej kolegëve të mi, fillimisht prej balerinëve, pastaj prej stafit tekniko-artistik, cilët e kanë bërë një punë të jashtëzakonshme përgjatë një muaji, kanë qenë secili në krye detyrës në çdo moment që kam pas nevojë, kështu që besoj që nuk ka qenë ky një projekt i Sinanit në mënyrë absolute, ky ka qenë sfari një shfaqje e baletit kombëtar të Kosovës, mirë po kam qenë tejet i lumtur që secili qoftë balerin, qoftë stafit tekniko-artistik, qoftë kostumografja, Vesa Kraja, ndaj cilës jam shumë falenderues se e kanë marrë gjithë si projekt vetin, sepse në fakt kështu duhet jetë çdo projekt nëse dojmë veç me dalë bukur. Edhe sigurisht që s'ka pas vend për mos kënaqësi aty bashkëheq. Pra, realizimi i krejt kësaj shfaqje ka marrë gati më shumë se 12 muaj, njëjtën kohë muzikën është vetë, mi përgatit gjitha detajet cilat ndoshta ne në publik as nuk e shohim, por... Nuk ju interesojnë mirë. Jo, në fakt edhe dëshirojme po atë momentin e bukur, atë ndjenjën e jashtëzakonshme, pasionin të cilën veç ju si balerin dini me sjell për publikun. Pra, shfaqja sjell historinë të një valltari i cili përmes vallëzimit mundohet me gjetë shpëtim. Apo jo? Po, në fakt, historia Smantakës edhe mu më ka prek, në fakt edhe më ka bo shumë, më ka intrigu sepse duke qenë ndoshta vetë balerin. Më ka bo shumë përshtypje se si vallëzimi ja ka shpëtuar jetën në një farë forme. Po në fakt në një prej intervistave kom dëgju duke thënë që edhe ju si valltar jeni në një farë lloj forme të dënuar. Çfarë forme jeni të dënuar, ose a është puna që kushtet nuk janë të lehta, janë me shumë sfida, kushtet e vështira cilat kalojnë balerinët në Kosovë? Në fakt, me 2 janar është shfaq një dokumentar jashtëzakonshëm në televizionin e famshëm Arte, televizionin gjermano-francez. Pe di ku i kom thonë këto fjalë. Gjithmonë raport me shfaqjen e tava. Shumë e vërtetë që dënimet në këtë jetë, në këtë botë janë të ndryshme. Unë kam thonë me shumë përgjegjësi dhe them që balerinët e baletit kombëtar të Kosovës janë vërtet dënuar me punu në kushtet ku punojnë sot. Në një sallë e cila nuk do më thonë është komplet jashtë çdo standardi njerëzor, me garderoba shumë të vogla ku deshin deri 15 balerinë ndrohen çdo ditë. Sigurisht është art fizik,
i cili në botën e civilizuar do thotë njihet edhe si art elitar edhe stafi gjerman i cili ka realizuar këtë dokumentar janë fokusuar shumë edhe ju ka bërë shumë përshtypjen se qysh një trupe cila arrin mu prezentu në shumë qendra të Evropës mundet me pas kaq pak përkraje në vendin ku ata jetojnë edhe në vendin cilit i përkasin. Kështu që unë kam thonë që dënimet janë ndryshme, mirë po në prapë mendoj që me lidh me Osman Takën mendoj që vallëzimi dhe dëshira jonë për pasion është vërtet është duke na jo shpëtu jetën në mënyrë me thonë kështu si Osmanit, mirë po është ka na jap një lloj krenarie, një lloj motivimi sepse sinqerisht është ndjen shumë e mirë kur prezantohesh në qytete si Parisi ose Berlini ose Helsinki edhe me një art që bota ka zhvilluar me shekuj edhe merr përshtypjet më të mira të mundshme prej publikut evropian. Definitivisht. Tregom ç'është është të funksionuar momentalisht baleti i Kosovës duke pas parasysh që edhe ti je pjesë e kësaj trupe. Çka jeni të përgatitur, me çka jeni të marrë, ç'është po funksionon në përgjithësi? Po, në fakt unë kam qenë balerini i dytë prej gjeneratës tretë balerinëve që kam realizu shfaqje si koreograf. Në fillim vitit 2018, premierën e parë e ka përgatit Teuta Krasniqi, balerina kolege ime. Ndërsa tash, do të thotë ka edhe koreografi tre në fakt prej trupe, Kreshnik Musolli, me cilin kemi fillu sot provat. Premierën e shfaqjes Ondra do ta ketë në datën 14 shkurt. Shën Valentini. Për Shën Valentini. Niki na ka tregu historien pak të shfaqjes, është mjaft interesante. Gjithë jemi të entuziazmuar sepse për çudi, edhe pse me kushte të vështira me ekziston ende pasioni jashtëzakonshëm, edhe pse kena bërë do vjet. Po në fakt kështu ka funksionuar që disa vite dhe jam shumë i lumtur që po vazhdon ende me qenë atmosferë të tillë. Që sa vite je pjesë e kësaj trupe? Unë baletin e kam regjistruar në vitin 2001, në shkollën e baletit jam regjistruar. Në vitin 2005 jam regjistruar si antar i rregullt si balerin i Baletit Kombëtar të Kosovës. Do thotë në fakt që 17 viteve që kam filluar më marr me balet, kam qenë pak më i vogël se tash. Edhe për më ndërlidh me pyetjen që ma thatë, është Baleti i Kosovës në fakt vitin 2019 do ta filloj me reprizën e dytë të baletit Otaka, e cila do të jetë këtë ajtë në teatrin kombëtar me fillim në ora 20. I los gjithë ata që të na përcjell nëse veç e kanë dëshirën me pa shfaqjen. Sa është gjatë shfaqja? Shfaqja është 60 minuta e 45 sekonda. Këto 45 sekonda, sa të lezetshme. Po se kam përgatit vetë, kështë se e di. Dhe saktë dhe me sekonda dhe krejt. Pra, e dim që të pëthuaj se gjithë e cili për jush që jeni pjesë e trupës së baletit, e keni edhe një punë dytë, një punë sekondare. Është kjo për shkak të rrogave, apo cila është arsyeja që çdo balerin mund ta shohim që është duke bërë edhe një punë të dytë? Po, sigurisht, para 10 vitesh kemi qenë nështë e po kemi qenë shumë matrisë si jem tash. Edhe nevojat, do të thotë, personale, familjare kanë qenë më të vogla se që janë kur arrin një moshë. Edhe na balerinët jemi njerëz, krijojnë familje, nevojat shkojnë të shtu. Kështu që sigurisht që kemi disa nga balerinët e bojnë edhe një punë sekondare, disa merren me studio, do të thotë private që mësojnë fëmijët balet. Unë për vete merrem me muzikë, jo për shkak thjesht anës ekonomike, por unë jam rrit me muzikën edhe me baletin. Disa, do të thotë kryesisht punojnë me studio private. Është për shkak të rrogave, pagave të vogla, nuk mjafton? Po, me folë realitetin, vitin që e lëm pas, është bo një iniciativë nga Ministrisë të Kulturës ose nga qeveria ose si do një qune, që me i përmirësu kushtet përsa i përket rrogave gjithë institucioneve ose gjithë performuzve. Sigurisht që ne si Baleti Kombëtar i Kosovës nuk kemi qenë të kënaqur edhe vazhdojmë me ngrit zonin kundër një rregullori e cila nuk na shkon poshtatë, sepse ne nuk besojmë që profesioni i balerinëve vlerësohet aq sa duhet këtu te ne. Shpresojmë shumë që këta njerëz që heqin kulturën në Kosovë kanë me kuptu që
kultura nuk është barë, po është pasuni e jona. Se cili njeri që i dedikon jetën, i dedikon profesionit nartë, do të thotë ka që i doron këtij vendi, qoftë mbrana, qoftë jashtë. Kështu që stimulimi qoftë edhe përmes një shkolle të baletit, cilin për fat keq ende nuk i kemi, që jemi tu mundu me bo, sepse ne si balerin jemi në një mosh, besa mas 10 vite s'kemi pas mundësi me kërcy, kështu që duhet gjenerata të reja për me pas baleti kombëtar i Kosovës vazhdimsi. A ka të interesum si në anë? Sigurisht që ka, shumë e çuditshme se sa të rije, sa fëmijë janë të interesuar për baletin. Baleti është një art, unë jam njëri që i përkas këtij vendi, kam kontakte me njerëz deri vonë, do të thotë ka qenë me bukur temë tabu çështja e baletit. Definitivisht. Veç mas kur e kemi diskutuar, se kur e kemi pa një mashkull duke qenë pjesë e saj, kanë ditë me paragjyku. Tashmë po e shoh që nuk ka gjykime të tilla, por tash s'po paragjykojmë bashkëkohë që po më duket. E gnasit në lërë krejt. Krejt, valla. Jo, është se di. Është shumë interesant, mu kom pas fatin, kryesisht falë shfaqjeve të cilat i kemi lujt jashtë, me pas se çfarë impakti ka kërcimin përgjithësi nëpër botë. Baleti zon një vend shumë të rëndësishëm me kulturën e popujve civilizuar. Unë sigurisht që duke qenë balerino, duke i taku këtij profesioni, kam për detyrë me promovu dhe me zhvillu sa më shumë që mundem. Kështu që do të bëj gjithmonë më të mirën time për me e transmetu ato që realisht se çka sjell një qenit balerino, se me pas një institucion baletit sot në botë, sigurisht që njerëz të këshyrin pak më ndryshe. Definitivisht, po shpresoj që kanë me marrë që ato ditë të mira, ditë të bukura, ku me të vërtet balerinëve në përgjithësi do ju vlerësohet shumë më tepër puna. Ju luani edhe me flaut, nëse nuk gaboj, apo? Me flaut s'kom fillu ende, me klarinet ka pak. Me klarinet, okej, atëre pasna nga tru, kështu që kërkoj falje. Ku e ndjen vetën më mirë? Afer, një gabim i vogël. Ku e ndjen vetën më mirë? Po, në me muzikë kam fillu shumë i vogël, në fakt. I kam pas veç 7 vjetë kur kam fillu me lujt fizarmonik. Edhe melodia e pashe kam mësuar fizarmonik ka qenë kur ka ra kushtrimin në Kosovë. Ndjenja e patriotizmit më ka lindë kohë herët. Edhe pastaj kam vazhdu me muzikë, do të thotë tastier kam lujt, kam regjistru shkollën e muzikës në vitin e parë këtu në Prishtinë paralelisht me baletin. Sepse dega baletit, e cila për fat keq nuk ekziston sot, ka ekzistuar në kuadër shkollës muzikës Prenke Jakova në Prishtinë. Edhe paralelisht i kam pas vjet, pastaj në shkollë muzikës e kam regjistruar klarinetën. Edhe kam vazhdu me i pas afër vetes edhe baletin edhe klarinetën, i kam pjesë të pandashme. Kështu që shpesher, se nuk është të hera parë që më bojnë këtë pyetje sigurisht, shpesher kam thonë që kur kthej balet më doket që jam të luaj klarinet edhe në asnjë. Sa bukur, shumë përgjigje e mirë. Definitivisht këto dyja të bojnë të kompletuar edhe të përmbushin edhe sigurisht nuk ka, besoj që njerëzit që e bojnë punën që e dojnë, punën që e pëlqejnë. Nuk është e shpesht, por jemi shumë e fat kur na jepet kjo mundësi e ti po e jeton këtë, kështu që nuk dyshoj që kemi pas sukseset e një pas njëshme me krejt projekte cilat kemi sjell. Faleminderit shumë që ishe pjesë pas ditës. Gjithmonë kënaqësi, faleminderit shumë. Shihemi për projektet e radhës, atëherë edhe njerë këtë të enjtë në Teatrin Kombëtar të Kosovës nga ora 20, këtë kanë mundësi me pa shfaqjen tënde që është Otaka. Faleminderit shumë, Sinan. Të nderuar shikues, për pak do të kthehemi me informacionet e tjera të cilat do i sjell nga linja drejt për drejt kolegja jon Vlora, ndërsa rikujtoj që pjesë e programit të pasditës është projekti Kujdesi shëndetësor i qasshëm dhe cilësor AQH, që është i financuar nga Agjencia Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Projekti ka për qëllim të i renovoj qendrat e mjekësisë familjare, të i trajnoj menaxherët e këtyre qendrave dhe të informoj pacientët për të drejtat e tyre, të cilat i posedojnë kur shkojnë edhe vizitojnë këto qendra. Po ashtu, pjesë e këtij projekti është edhe kujdesi integruar shëndetësor, me që rast aty ku projekti është prezent, si për shembull në komunën e Fushë Kosovës, gjithë pacientët të cilët janë të prekur me sëmundjen e diabetit tipi 2 kanë mundësi me përfitu nga ky kujdes që do të thotë kujdesi në shtëpi. Kthehemi për pak.